është bashkuar në studio dhe Rezar Thupi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Të të marr leje shumë pak të shkojmë në një komunikim i cili është ka të bëjë me hallet e qytetarëve, protestojnë. Kam kolegun Besmir Pula dhe pastaj rikthehemi. Do e shkëpusim argumentin, por kur vjen puna për çështje banorësh që kanë shqetësim edhe protestojnë, janë banorët e Krujës, aty janë marr banesat, kështu që besoj qytetari është i pari. Po, ka logjikë që edhe ne ta shkëpusim logjikën nga argumenti politik. Ndihim pak se çfarë po thon ata dhe pastaj rikthehemi me bisedën. Të janë pretendime dhe i kërkohet që përveç përballjes ligjore të ndërhyj shteti. Meqenëse kam avokat zotin këtu dhe sigurisht i njeh edhe këtë çështje dhe po e komentonim edhe së bashku, më lejo që të të pyes si zgjidhen të çështjet e pronësisë janë i hallë më vete, ëh? Çështjet e pronësisë janë i hallë më vete dhe par, një që do të shoqërojnë për shkak zhvillimit gjatë në gjitha sektorët, në jetën tonë dhe tek biznesi e kudo. Ne kemi një fatkeqësi 30 vjeçare në lidhje me trajtimin e pronës, ne kemi një fatkeqësi 30 vjeçare në mënyrën se si prona ose kontratat administrohen. Që ti marrim gjërat qarta. Problemi, ky problem është problem kontraktual. Mm. Është një marrëdhënie ndërmjet dy palëve. Shteti nuk mund të hyjë. Jo nuk ku hyn, po nuk mund të hyjë. Në një marrëdhënie që ne të dy kemi bashkë, në të konkretizuar me një dokument të shkruar, shteti nuk ka asnjë lloj pune. Shteti e ka bërë, e ka ndërtuar mekanizmin e zgjidhjes duke krijuar sistemin gjyqësor. Sistemi gjyqësor, po. Do të thotë gjykatë dhe prokurori ndiq hapat ligjore. Është vetëm mënyrë. Nuk ka mundësi se si do të shkojë shteti, do të thotë ndërtuesi që jepi ti shtëpinë tani ose bëj detyror, do ta detyroj. Ose hajde të strohoj. Është një soi pastaj që shteti, do të kthehemi në atë kohën e parë 90-s ku shteti bënte gjithçka, kujdesi për gjithë, jep të shtëpia të gjithë. Kjo është çështje që zgjidhet në rrugë ligjore, që do të thotë duhet marrin parasysh ti drejtojnë gjykatave, ti drejtojnë prokurorisë, ndjekin gjithë hallkat, nëse kanë probleme me prokurorin apo me gjyqtarin, shkojnë pastaj inspektorat të drejtësisë. Mekanizmat ligjor për të zgjidhur një çështje të tillë janë. Nuk zgjidhet çështja duke kërkuar shtetit që të ndërhyjë. Se shteti sot që flasim nuk ka mekanizma për të ndërhyrë një çështje të tillë. Nuk kuptoj. Dhe do të ishte precedent jashtëzakonisht i rrezikshëm. Nëse do të ndërhyjë se shteti do të ndërhyjë zonja, se ne u nisëm nga kërkesat që bëjnë qytetarët në fakt. Po, nëse shteti do të ndërhyjë në një rast të tillë, do të krijojë precedenti ku shteti do të ndërhyjë në çdo rast kur palët nuk gjejnë marrëveshje mes tyre. O si ka mundësi që këta ndërtuesi të pallateve këtu në vendin ton i shesin nga 2-3 herë? Dgjoj, ka qenë fenomen goxha i përhapur diku nga 2005, 2006, 2007, 2008 dhe është rregulluar ndjeshëm në vijim pastaj. Por kjo, do të thënë, është njësoj sikur ti thua se pse njerëzit e shkelin ligjin. Pse ka njerëz që duan ta shkelin ligjin? Nuk të keç ti bësh, ti nuk e ndalon dot njeriu ta shkelin ligjin. Përpiqesh ta parandalosh, et mos ta shkelin ligjin. Por nësa i e shkel... Pas blej banesa, pa blej, pa marr hipotekën i tje. Atë e njerëzit tu duhet kuptojnë një fel që nuk mund të blihet në një drejt pa fundësisht. Ajer, se kanë bjerë ajer, ose gjithë se janë pronarët e tokës... Ata kanë bjerë ajer, kanë lidur një kontrat, a i zotria vendos mos ta respektoj kontratën, është në fund ditës është zgjedhje. Unë dua, kam lidur një kontratë në ty dhe dua që të mos ta respektoj këtë kontratë. Gjykata, kështu që kjo është çështje, prandaj gjërat duhet të qartësohen. Nëse ti ble, duhet blesh diçka të qen, jo diçka që pritet të vi. Sepse ajo që pritet të vi varet nga vullneti jot për ta bërë. Qartë. Duhet ta lëm pas, se në fakt ishte një çështje që realisht donin të jepnim zë për të kuptuar se çfarë ka ndodhur dhe qëndrojmë tek tema personat që kemi thritur sot. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike i thirrur nga Gazmend Bardhi anulloi zgjedhjen e 29 korrikut e quajti proces antistatutor. Atëherë, un kam një problem me mënyrën e të bërit gazetari në Shqipëri. Dje ka pasur një, vetëm disa komunikime publike, online mediatike, në cilat thotë që unë mbledh këshillin kombëtar. Ju mediatikisht nuk keni asnjë provë që është realizuar mbledhja. Ju keni vetëm deklaratën e zotit Bardhi. Ama ne bëjmë gazetari duke të ftuar ty që të na i thuash të kundërtën. Ja, okay, atëherë. Tani, ç'problem ke këtu me të bëri gazetari në Shqipëri? Prandaj je këtu. Po sepse duhet. Se na duhet me zgjidhje të hallet politike i keni më të mëdha se punët tona të gazetarit zotit këtu. Prandaj, më lini pak. Çështja është e tillë. Thënë, kemi një deklaratë publike të sekretarit për gjithë në Partisë Demokratike, i cili pretendon që kam mbledhur 245 vetë online. Mm. Nuk kemi asnjë fakt që e provon këtë gjë, thotë që flasim. Thënë, kemi një pretendim që ka ndodhur. Dhe kemi një pretendim që mbasi ka ndodhur kjo gjë që pretendohet që ka ndodhur, këta njerëzit online kanë marrë disa vendime, që do të thotë, për aq kohë sa nuk provohet që ka ndodhur mbledhja, nuk mund të hyjmë në logjikën që kanë janë marrë vendimet. Do të thënë zoti Bardhi sot që flasim, kërkon regjistrimin e bashkës së ato janë ato janë pasojat, ato janë pasojat. Vim ke shkaku. Shkaku është mbledhja. Shkaku është mbledhja dhe kjo mbledhje duhet provohet që ka ndodhur. Sot që ne flasim nuk kemi asnjë dokument që provon që mbledhja ka ndodhur. Kemi vetëm një deklaratë publike. Dhe deklarata publike, paktën në këndvështrimin e jurisprudencës, nuk janë fakte.
un mund të dalë sot dhe deklaroj që mbledhja e Këshillit Kombëtar dje nuk është bërë. Por si në politikë ka dhe përgjegjësi morale. A, nëse... kjo është tjetër gjë. Nëse flasim, tani... nëse flasim për përgjegjësi morale, atëherë jemi në kushtet kur se politika i prodhon ti. Ja, jo, unë nuk di ta them, le të reagoj. Dakor, por... flasim për përgjegjësi morale. Përgjegjësi morale është në rend kronologjik, që do të thotë të gjithë strukturat e Partisë Demokratike përfshi kolegjin e kryetarëve dhe kryesinë e partisë vendosin që të bëheshin zgjedhjet. Kishte vetëm një grupim deputetësh që ishte kundër këtij vendimi dhe ky grupimi i deputetëve, është grupi parlamentar, një pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka vendosur që në kundërshtim me vullnetin e kolegjit kryetarëve që profesion strukturën bazë Partisë Demokratike, në kundërshtim me vullnetin e kryesisë, sepse ajo që ka ndodhur është që në mbledhjen e datës 6 mars pati një debat shumë gjatë dhe u mor një vendim. Dhe ky vendimi nuk është kundërshtuar nga ana procedurale, nga ana e shifrave, vetëm 10 doli pretendimi që ky vendimi kryesisë, kryesia ishte mbledhur në mënyrë pa rregull të tjera. To janë pretendimet që dalin. Çështja është që sot, më thënë, standardi, gjatë... pastaj pyesin po Bardhi si u shkarkua. Standardi nuk është shkarkuar Bardhi. Nuk e ka shkarkuar njëri zoti Bardhi, vazhdon të jetë sekretari i përgjithshëm Partisë Demokratike. Kemi një problem konceptual në lidhje me mënyrën ose një divergjencë opinionesh në lidhje me mënyrën si do të bëhet organizimi i Partisë Demokratike. Po kjo divergjencë opinionesh është zgjidhur me vendim kryesie. Nëse ai është sekretar, po pse po betejë me Sefon tani, se ai keni bërë kështu pallë. Ka betejë me Sefon. Ai morët a kërkohet vula? Nuk i morëm mos zotrit Bardhi. Zoti Bardhi nuk është mbajtës i vulës. Nëse zoti Bardhi pranon që është mbajtës i vulës. Ai dublon Sefa Bardhin? Jo. Po pse mos sekretari përgjithshëm me mban vulën në xhep? Po ju. Ju e dini se këtë punë vulës e keni ju. Po të ja të taseroj unë. Vula. Ju e keni bërë vula. Jo, po historinë, historinë. Do kjo do studiohet. Zhvillimet politike në një të shkollë për këtë. Nuk ka asgjë për studim. Po do e prodhoni pra. Nga ana e procedurës administrative, do të thonë një vulë e një institucioni që ndron në sektorin e arshivës dhe protokollit. Do të top. Dali dalin të vendimet, se e dim ato se 20 milek vjetra bën. Që që nuk ka asin kufizim. Roli sekretarit përgjithëm dhe po e dublon Sefa apo e? Nuk po e dublon, mo sekretarit përgjithëm ka rolin e ti, zoti Sefa ka rolin e ti për në mbajt protokollin dhe arshivën. Ta shi, duhet të mbajt dikush do dokumentat. Kushe mbjet këshillit kombëtar të ne? Si. Kushe mbjet këshillit kombëtar? Kryesia, kryetari ose sekretarit përgjithëm në një rast unikal. Sekretari përgjithshëm mund ta mbledhë Këshillin Kombëtar vetëm për të komanduar një kryetar partie. Tash i mbledhet. Nuk është rast unikal? Jo, jo në këtë kontekst. Sepse ajo që ka ndodhur nuk është komandimi i kryetarit të partisë. Është krijimi, do të thonë pengimi i atij që ishte vullneti antarësisë për të bërë zgjedhjet. Don ky Këshilli Kombëtar ndonse niset se po të marrësh lexosh rendin e ditës. Se kryesia nuk e do Bardhin, më keni thënë. S'ka lidhje pse çdo zoti Bardhi nuk vjen mbledhje kryesie. Jo nuk do kryesie, zoti Bardhi nuk vjen. Që nga data 6 shtator në të gjitha mbledhjet kryesie nuk merr pjesë më. Zoti Bardhi nuk merr pjesë në mbledhje kryesie, nuk merr pjesë në mbledhje Këshillit Kombëtar. Ndonse i paguan. Timi qartë, se dje doli teoria që mbledhja e djeshme e Këshillit Kombëtar është bërë online se s'kishte financa. Zoti Bardhi ka paguar mbledhjen e datës 20 qershor të Këshillit Kombëtar të PD-s. E ka paguar. Tani, nuk kishte financa. Që është bërë puzzle kjo. Nuk është bërë puzzle, është shumë e thjeshtë. Ata thënë. Por demokratët s'e kuptojnë. Është shumë e thjeshtë, ta shpjegoj. Është e thjeshtë fare. Ne tentojmë ne thua ka mënyrë, ka probleme në mënyrë të bëri gazetari. Tani ne citojmë se çfarë ka ndodhur. Po ju citoni. Po nuk e citoni, vetëm e citoni. Ky është problemi. Juve po jo pra nuk është citim. Duhet të provoni dhe faktet mbi të cilat bazohet ai citimi. Se ka dalë zoti Bardhi ditë e thotë është mbledhur, po nuk ka asnjë fakt që provon që është mbledhur. Është mbledhur dje. Shikoj se Gazet Bardhi nuk është një njerëz që se njeh Shqipëria ka marrë pozicione më të rëndësishme këtu tani çfarë. Po ka dalë Sali Berisha thotë është kryetari i PD-s, është kryetari i PD-s Sali Berisha. Po po, e njohin për kryetar PD-s. Është ligjërisht kryetari i PD-s. Si duhet kujt fare kjo? Po i duhet ose si duhet? Po jo, ma i keni gabim. E njohin. Atëre, ta kthejmë në rrafshin praktik. Politik. Në rrafshin politik. Po. I gjithë qëllimi i kësaj gjithë që ndodhi ishte për të penguar zgjedhjen e kryetarit, zgjedhjet për kryetarin e Partisë Demokratike. I gjithë qëllimi, sepse në nëse do të ishte çështje vakance, do të ishte zgjidhur që në momentin që zoti Libeda do rreqe. Zoti Libeda do rreqe 17 maj, nga 17 maj deri në 27 korrik janë 2 muaj e cak ditë, 2 muaj e 10 ditë. Kishte mundësi zoti Bardhi dhe kushdo tjetër që kishte vullneti për të plotësuar vakancën ta bënte. Ajo që ndodh është dhe i gjithë qëllimi i mbledhjes së pretenduar të Këshillit Kombëtar, do të mund ta quajmë Këshilli Kombëtar digital këtë, sepse e kemi të gjithë online, rast precedent i pa parë ndonjëherë. I gjithë qëllimi është të pengohet zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike. Partia Demokratike, ajo që tentohet është Partia Demokratike të vazhdojë të mbetet pa kryetar edhe për një periudhë tjetër më të gjatë se çajo se ç'ishte. Sepse pretendimi që ka grupi i deputetëve ajo që ngren është që kjo parti duhet fillojë një organizim që të zgjatë në kohë. Që do të thotë që ne të rrim dhe një vit tjetër pa kryetar. Ndërkohë që vullneti i gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike, aty 25.000 anëtarëve aktiv, është që zgjedhjet për kryetarin duhet të bëhen tani. Tani, dhe këtëmim, se
më ngacmove këtë që ju e mohoni që pra të ketë një këshill kombëtar të thirrur nga gazet Bardhi. Ja, jo, nuk e mohoj. Jo, ndajm parimet. E para punës është se vërtetoni, po ti sa më thua që se vërtetoni ju keni informacione që ai si kam ledhur, është fake. Po. Është gënjeshtër, është mashtrim, si duhet ta quajmë. Po në rast se zoti Bardhi, ju keni informacione. E tua dhe burimet e tua jeni pjesë e strukturës, unë nuk i vë asnjë pikë pyetje. Komunitet shumë i vogël për të mos marrë vesh se çfarë ndodh se si ndodh. Nuk e diskutoj fare, e marr mirë qenun këtu këtë. Edhe pse ju të thoni që prapë kanë probleme të bëjtësit të verifikojnë. Po unë sot në këto kushte që ndodhem, mund ose ne, qytetarët e vjen Republikës së Tarë, mund përballem me një padi që ua bën zoti Bardhi dhe ua fakton. Urdhëro zotri ku i ke dokumentat se dia do ta bëjë. Jam duke folur në mënyrë hipotetike. Se kjo betejë kështu është, po mund se ngrihen edhe hetime në bazë të kësaj që ne themi. Ne jemi të prirur dhe mezi po presim që zoti Bardhi të dorëzojë dokumentat në gjykatë. Sepse në bazë asaj që ka ndodhur në Këshillin Kombëtar pretendohet se çdo anëtar që ka marrë pjesë në mbledhje do sjellë një dokument të nënshkruar për ti. Çka do na japi mundësinë që të provojmë në gjykatë para punës së Këshillit Kombëtar që ka mbledhur zoti Bardhi është i gjithë ose në pjesën ndërmuese me anëtar të Këshillit Kombëtar të Foltorës, ata që janë sot zyrtarisht në Këshillin Kombëtar të Foltorës, anëtar të cilët sot me sa duket pasi e kanë shkarkuar zotin Bardhi me 11 dhjetor e ripranojnë si sekretar përgjithshëm dhe e dyta do kemi mundësi që këta njerëz të thrasim individualisht si dëshmitar në gjykatë. Që të na provojnë që e kanë firmosur atë dokumentin, që kanë marrë pjesë në mbledhje. Se mos janë falsifikuar edhe ato, po. E po tash i tha sepse në këto kushte, thënë çështja është prandaj mbledhjet janë gjithmonë publike. Tani këto të gjitha, nëse ne shkojmë në gjykat, e pengojnë zgjedhjen e zotit atër, Basha. Të qartësojmë një gjë. Nuk është çështja e zgjedhjes zotit Basha, procesi për zgjedhjen e kryetarit. Do zgjidhet kandidati tjetër. Atë është unë nuk e di, sikur do zgjidhet kur të dalë rezultati nesër e diskutojmë. Kjo është procesi i zgjedhjes së kryetarit të Partisë Demokratike do të vijojë. Do të përfundojë dhe kryetari i Partisë Demokratike do të zgjidhet ditën e nesër. Po se mos pastaj dalin provat e tyre, mos vijon betejë kagjasa për shembull, të vijojë betejë që nuk i njohin ju ata. Po ato mund mos ta njohin edhe. Mos i keni ju fake, mos i keni ju falsifikuar. Ata mund mos ta njohin dhe këtë do ta shikojmë. Po ky fakt, ky është provon gjyqësisht. Po dakor, dakor, jam dakord me këtë. Po kjo betejë kështu. A çfarë sjell PD-s? E para ko një herë. Absolutisht asgjë. Se duhet ko. E dyta nuk i kërën asnjë problem PD-s. Që nga data 30 korrik, në momentin që është certifikuar zgjedhja e kryetarit të rit Partisë Demokratike, do të bëhet regjistrimi në gjykatë dhe do të vijojë jeta normale. Qëllimi është që Partia Demokratike të ringrihet, të riorganizohet dhe të kthehet në atë që do të ishte forca politike për të drejtuar vendin. Pra do të regjistrohet. Nuk do të presim më dhe 10 muaj të tjerë për të riorganizuar dhe për të ringritur partinë. Do ta fillojmë me datë 30 korrik, zgjidhet kryetari dhe fillon me një herë riorganizimi i partisë, ringritja. Kemi platformat, kemi idet, kemi antarët. Gjithçka që duhet është filloj procesi dhe pastaj të vazhdojë. E regjistruat do të kthehem. Dakor, mbaron ky proces. A rrezikon që kjo Partia Demokratike që nesër mund të ketë vulën e regjistruar në gjykatë, është ajo zyrtarja? Jo, është Partia Demokratike, nuk ka. Po, Partia Demokratike e zyrtare, se ata mund të kenë një parti të Partia Demokratike më zyrtare. Puna është, po jo, çkoj më tej, se duket sikur bëjmë një betejë kështu loj fjalësh, po për mua është konceptuale, sepse Partia Demokratike është një subjekt. Pjesa tjetër. Po ata pretendojnë mos zotëra se kanë struktura. Unë se vërtetoj. Mi më thon pretendoj që janë presidenti i Shtetit të Bashkuar. Jam. Mund të besojnë 10 veta, ne do themi që këta e besojnë. Ata i besojnë 10 veta, ne do nuk fitet me çfarë mendoj unë. Për tjetër gjë se më hall se kjo mënyra se kush është PD-ja është ajo që a rrezikon PD-ja me drejtimin e Lulzim Bashës të jetë një parti e vogël, një parti e rrudhur, një parti me 5-6 deputet, 7 apo dhe 10, me një parti që nuk shohim ndonjë frymë që t'i bëj thirrje të demokratëve që ndoshta kanë qenë te Foltorja. Po ka reflektuar se politika është dilleve të mëdha, nuk ka ndarje përfundimtare me thikë, të thirren, të vinë, të bëhet një parti, nuk kam hallin se i thret dhe sa i fort është Basha, që të kuptohemi se na kanë akuzuar edhe për këtë. E di për çfarë shqetësohemi ne, qytetarët, edhe njerëzit që besoj merren me politikë. Është që një subjekt politik, dhe ajo tepër që ka një historik, të ngrehet dhe të rrëzojë Edi Ramën, bëhet një parti konkurruese, bëhet një parti e madhe, por që këto ti pare duhet të ketë lideri. Dhe lideri, lideri Basha ka ardhur me disa oferta që në 9 vite nuk i bëri kurrë. Një sekond. Të ndalojmë pak te kjo gjëja. E para punës një parti, lideri e përfaqëson partinë dhe mund të frymëzojë pjesën e partisë. Por që ti të arrish në këtë pikën, të duhet që partia të ketë një identitet politik, të ketë një program politik, të ketë ca parime politike. Okay? Nuk mund të thrasësh ti antar një parti ose të marrësh pjesë të shtosh numrat e partisë, të thjesht me idenë që hajde një se erdha unë tani.
Jo. Nëse partia krijon identitetin politik, nëse krijon parime, nëse ka platform, kush është pjesë ose e ndjen ose është përkrahase së platformës do të vi në partinë demokratike. Nuk funksionon partia, nuk mund të funksionojë partia mbas identitetit liderit. Kemi lider Sali Berisha dhe shkojmë gjithë se Sali Berisha. Jo më zotëri dashur. Nuk ndjekim njeriu, ndjekim idenë. Dhe këtu çështja është nëse ka një mënyrë për të ngritur partinë demokratike, është të krijen idet. Nëse ngrihen idet, njerëzit do të mblidhen. Si mendoni se funksionon kjo formula se Rama, po të sjell një shembull, to zgjidhjet e fundit datës 14 vuri fytyrën e vet, fytyrën e liderit dhe fitoi. Po. Dhe fitoi. Absolutisht. Kurse ju thoni që do jemi një tjetër model, tani ky është modeli i suksesshëm. Berisha dilte nxirrte fytyrën e vet dhe kishte njerëz që mbështesnin. I dilte ball kuptimin kur thënë fytyrën e vet. Duhet fillojmë ta ndrojmë këtë logjikën e të votuarit për individin? Pa keni kohë ta bëni këtë? Po sigurisht që kemi kohë. A kemi kohë nëse fillojmë tani po duhet? A ngjit kjo, a do të ngjis, a do të Po sigurisht që do të ngjit, pse nuk ngjit? Pse niseni me idenë që nuk ngjit? Jo, nisem me idenë, nuk kujtës. Atëherë, nuk është. Nuk mund të aplikohet. Se kam këto prova që përmendë. Provat janë, jam shumë dakord me provat. Dhe Rama bëri fushatën më komode që kishte, nxorë fytyrën e vet, nxorë dhe fytyrën e Saliut dhe Ilirit. Dhe tha, jam unë ose këta. Po, është strategji tjetër kjo. Po. Kurse Basha për shembull na ka treguar, Basha na ka treguar që Shkodër për shembull, në kur janë zgjedhjet, se mos duat gaboj, në vitet po zgjedhjet e fundit përgjithshme besoj, nuk shkonte, më akuzon nga vetë që nuk shkonte, nuk shkoi njëherë prisnin të mbështeste, i kishte zgjedh vet këto deputetët dhe nuk shkonte ti thoshte që unë, kur jam kryeministër, Rezart Kthupin që e kam deputet sot këtu, e do ta mbështes, ne kemi këtë projekt, po shkon vetëm deputetët dhe u akuzua atëherë se kishte marrë një agjenci që kishte marrë shumë para, ishte model tjetër që e të bëri reklam. Kthemi ke njëti parim, se ky është problemi. E të bëri të fushat reklam marketing. Nëse do të fjalë për ndërtuar një parti funksionale, një parti elektorale, një parti e cila bazohet mbi ide. Të bazë do të eci prapë gjithmonë. Jo, një sekond, se ky është problemi. Problemi është që të gjitha priten që të bëhen nga lider, jo mortis zotëri dashur. Idenë lideri është ai që e përcjell për të gjithë, ama të gjithë deputetët duhet të përcjellin një njëjtën ide. Nëse deputeti shkon për të marrë vot për veten, por jo për iden, do marrë vetëm votën e tij. Ai Shkodër, Edi Rama. Shkoi dhe i tha, "Ky zotëria që ka punuar dhe me diatën me këtë, këtu jam unë, do t'investoj." E teproj. Stoi ti deri ta komentojmë. Unë e mbështes 100% e votuam Benedicën. Çdo të thotë kjo? Bravo, Basha se ka bërë, po them në të shkuarën, dhe kush është modeli që do të jetë? Se ju thoni që nuk kemi nevojë për një lider, po për çfarë ka nevojë? Nuk është ama model. Si kush është diferenca në platformën e Rrit Benet Becit dhe Bart Space? I keni parë platformat? Si si e kemi parë? Po atëherë si ishte platforma e Benet Becit? Krahasimisht me platformën e Bart Space. Shi, mos më kërkot, më fusësh në një gjë tjetër, se un kam qenë nga ata persona që ndoshta atë më lejohet të them që nuk më pëlqente fushata që bënte pra Barsmaje, që thoshte, mua nuk më lejnë këta, mua s'më lejnë këta, u ankonte gjatë gjithë kohës. Por çështja vet kjo, çështja që analizojmë një herë tjetër. Ne po flasim për këtë modelin që thoni ju. Ta ndryshojmë thoni ju. Nuk ka nevojë për liderin që shkoi Rama Berisha, shkoi Basha. Nuk mund të ndërtohet partia mbi individin. Partia nuk mund ndërtohet, partia duhet ndërtohet mbi iden. Partia Demokratike është partia e djathtë. Okej? Okay? Më thoni, kush është programi politik sot ju? E dini kush është programi politik Partisë Demokratike? S'ka. Kush është programi i djathtë konservator politik i Partisë Demokratike? S'ka PD njëherë, jo më të ketë program. Po pikërisht pra, për të krijuar një entitet politik. Po zieni akoma me veten. Ja, kjo është një anca që duan të zihen ose të pengojnë rrugtimin e PD-s drejt krijimit të këtij ose drejt rinëngritjes. Jo. Po nuk është tash. Se është kështu pra. Kështu është, e po ta them. Sa do shikoje ti zotëri në rast, sa do shikoni ti janë ca grupe të caktuara interesash njerëzish, po po mu. Jes bëj një sondazh dhe do dalin që gjithë demokratët do donin që të ishte me gar, as Basha, as Berisha. Bëjmë sondazh ti, do të shikoni sondazhin nesër. As Basha, as Berisha. Prisni, do dalë rezultati nesër, do tashini sondazhin. Ky është sondazhi më i mirë. Sondazhi më i mirë është rezultati i votimeve. Se PD-ja nuk PD-ja është kapur si nga Basha si nga Berisha. Por PD-ja nuk është kapur nga Basha dhe nga Berisha. Është kapur nga të dy asnjëri, po s'tregoj Basha model tjetër. E kishte të vështirë tregote Basha një model tjetër? Po nuk e bëri më, ka faj. Okej. Kjo do të thotë që mund mos ta bëjmë më? Se as. Se fakti që nuk e fakti që do vinë një herë dhe pasi do hapi garën, do ikë? Jo, jo, çu do thotë do hapi garën. Do ta hapi pasi di. Pse kush si hapi ose mbylli Basha garën? Kush pengoi kënd të kandidonte? Në këtë garë në sot, kush u pengua të kandidonte? Këta u ranë. Kush moj? A i përzu njëri tjetër, më kështë pas rëshurat aty bashkë. Ore, kush pengoj këtë kandidonte për kryetar? As kush. Kush do ishte ignoroj deputetët kur i tha që Bashas duhet rikthehet, hajta hapim PD. Po pse duhet të jetë mendimi i deputetëve të prevalojë mbi mendimin e kryetarëve të degëve? Pse? 7 deputet prevalojnë mbi 71 kryetar degësh? Sa kryetar degësh kanë mbështet Bashën? 70, jo Bashën, 71 kryetar degësh kanë kërkuar. Sa janë gjithsej? 71 janë 76 gjithsej.
Dhe 71 çfarë? Dhe 71 kryetar degësh kanë kërkuar fillimin e procesit për zgjedhjen e kryetarit të partisë. Jo të bashkët, fillimin e procesit. Deputetët nuk kërkuan mos kthimin e bashkë, kërkuan zgjatjen e procesit, shtyrjen e tij për një afat të pacaktuar. Ky ka qenë diferenca në qendrime. Deputetët kërkonin që procesi. Po tani zoti këtu mos ta thoni që me që këta donin ta zgjasin e morën bashën e paketuam që të jetë aty që paketuam, çelëm hapën procesin për zgjedhjet. Kur hap procesin për zgjedhjet, kandidimi ishte i lirë për çdo. Mund të kandidonte secili prej deputetëve që ishte kundër. Secili. Po i ka të kapur apo struktura? Ska se si, se këta gjithë secili ka kapur struktura. Mirë, shkemi reklamat e rikthehem. Për zhvillimet në BD, rikthehemi sërish me Rezar Kthubin. Zoj Kthubin, a ka, për ta, jo për ta shtensionuar, se duke se ku me bëjmë debat në munges ndoshta edhe të debateve që, ose personave që mund kemi për balen nga pala tjetër, a ka ndo një strategji u zgjodh nesër Basha, kryetari i Partisë Demokratike, si do të vijohet në mënyrë që ky subjekt politik, shumë i rëndësishëm, historik, të mos katandiset, le themi, si një parti e vogël, për shkak të shumë elementëve që ne i kemi komentuar. Që të thotë, a i keni menduar këtë? Për shembull, do të jenë zgjedhjet e 2025-s, në mos u bëfshin më herët se mund të ketë zhvillim, po unë përshkoj tek ajo që rezultare. Nuk fiton, nuk arrin të fitojë. Do të ketë kohë, do të presin demokratët dhe 4 dhe 4 dhe 4 dhe 2 për zgjedhjet vendore. Si keni menduar? Keni shkuar shumë larg për 2025. Pse? Atëherë, e para punës, në momentin që përfundon procesi për zgjedhjen e kryetarit, po. Partia do të fillojë një proces të tërë riorganizimi. Duke filluar nga të gjitha strukturat deri në maj. Do të fillojë një proces hartimi i platformës politike, mbledhjes së deputetëve, që do të përfundojë në një kohë shumë të shkurtër. Kur flasim kohë të shkurtër, do të themi që të paktën bazat kryesore që kandidatët i kanë shprehur tashmë, do të unifikohen dhe do të dalë një platformë politike të qëndrueshme, e cila do të në rastin, besoj në rastin më të mirë ose më të keq të mundshëm, do dalë para fillimit shtatorit të këtij viti. Dhe nuk kemi ndërmend të bëjmë pushime. Dhe na momentin që do zgjidhet kryetari i partisë, do të rivazhdojmë jetën dhe aktivitetin, derisa Partia Demokratike të fillojë të bëhet krejtësisht funksionale në çdo qelizë të saj. Kemi ide, kemi platformë politike dhe të vijojmë jetën politike normale, sepse kemi më shumë se një vit e gjysmë që kemi një jetë politike të paralizuar për shkak të individëve që ishin drejtinë të Partisë Demokratike. Në një vit e gjysmë, askush nga drejtuesit e Partisë Demokratike, nga përfaqësuesit e grupeve parlamentare, nga përfaqësuesit e strukturave, nuk ka bërë jetë politike të mirëfillta, nuk ka bërë betejë politike të mirëfillta. Kjo është arsyeja pse duhet që të zgjedhet bëhen përpara dhe të mbyllen gjithçka, dhe në momentin që fillon sesioni i ri parlamentar, Partia Demokratike të jetë aktive dhe të marrë atë rolin që i takon në politikë. Edhe një herë, shkojmë në këtë lloj mënyre, siç thoni ju, në zgjedhjet 2025-s nuk u fituan. Çfarë ndodh me PD-n? A i keni vënë ndonjë afat Bashës ose ka ndonjë kufizim mandati? Se shikoj çfarë ndodh, kur unë bëhem për partitë vogla, duket sikur ironizojnë, por nuk është, është një pjesë e historikut. Ajo se çfarë ka ndodhur në vendin tonë është që këtu ke parti të vogla që janë aty, bashkëpunojnë me herë me një subjekt herë tjetër, nuk bëjnë kurrë zgjidhje për të zgjidh për ndryshuar kryetarin. Tani po sikur PD-ja të ketë, a jeni në kohë ndoshta edhe për ta kufizuar mandatin ose për të çfarë të kërkoni, si e mendoni pas 2025-s? Kryesia në mbledhjen e datës 6 qershor, ndër të tjerat, ka vendosur që brenda datës 5 shtator të jetë një kuvend statutor, që do të ketë ndryshime statutore në statutin e Partisë Demokratike. Të rishikohet statuti në tërësinë e tij. Kështu që në gjatë muajit gusht, duke pasur parasysh këtë fenomenin, me rishikimin e statutit do të merren parasysh gjithë ato që janë mekanizmat kufizues dhe kontrollues. Nuk do të ketë më parti të individit. Partia do të jetë e kolegjale, do të jetë antarëve. Do kjo që ka ndodhur deri në sot në Partinë Demokratike ka qenë një parti e individit, partia e Sali Berishës. Do të gjithë jemi duhet shmangët. Më thëmë, kjo është ndarja, do të shikojmë. Këto e lija një të ardhëmës. Ishte, po them. Ishte, në një vit e gjysmë të fundit nuk ishte dhe prap ngelemi nga ty ku jemi. Por, dhe ideja është që të qëllimi përfundimtar për pos zgjedhjes është që kjo partitë së është të shmangët ose të shkëputet përfundimisht nga kulti individit. Të ne nuk mund të jemi me parti që identifikohet vetëm me drejtuesin e saj. Partia duhet të ketë sa më shumë figura dhe sa më shumë ide që të ketë mundësinë të thithë vota, se nuk thithen vota vetëm nga një individ. Vota thithen nga gjithë struktura e partisë dhe nga idetë që ata përcjellin. Qartë. Ndërkohë, a ka ndonjë diskutim të brendshëm që pas zgjedhjes së Bashës flas gjithmonë? Të ketë një, ju me kulpa, po të ketë një qasje se e dëgjojmë nga eksponent, të cilët janë pjesë e Partisë Demokratike, që shprehen ju me një lloj urrejtje, po janë të qartë që e i quajnë pjesën ose
simpatizantët, ose kryetarët, ose strukturat e tjera, po demokratët, po them, të gjithë, në role të rëndësishme, po i quajnë si pjesë të foltore, si quajnë pjesë të Saliberishës. Ka një, është si frym, duket dhe unë nuk po i spërmend sot me emra, se nuk ju konvenon, por nëse do më kërkohet, nëse do më kërkohet, i kam këtu me zë dhe me figurë, po dhe për të studiu. Që janë ashtu. Që qartësohet. Po, jo, jo, që mos kemi, po unë nuk po e sjell këtë për të mos u akuzuar se po e rëndojmë sepse i nesër në proces zgjedhor. Po mbaj përgjegjësi për këtë që them. Ka individ nga ju që thon, ata. Ka individ që thon, e sjodhën rrugën e tyre, nuk janë më. Mirë, po partia nuk është një grup i vogël. Dhe është tani, a mund të ketë një reflektim që t'u bëhet thirrje ose nëse do duan një pjesë asaj që mund të jenë me Sali Berishën, me Gazmend Bardhin, me këtë donë me fraksione, të jenë pjesë e Partisë Demokratike, ka një kusht që thotë jo, stop, kujt i thuhet jo ti nuk mundesh. Jo, nuk ka një kusht të tillë. Atëherë, nëse ka një kufizim, qartësohemi. Statuti i Partisë Demokratike parashikon një moment në cilin humbet e drejta ndarësisë. Po. Që do të thotë, nëse ti shkon dhe kryen fushat, realizon fushat, kandidon për një subjekt tjetër politik, ti nuk mund të jesh, do të pushon së qenë antar i Partisë Demokratike. Sepse logjika e don që ti nuk mund të jesh antar në dy grupime politike. Së subjekt tjetër, ata kanë quhet PD dhe ato. Kush bashkim, bashkë fitojmë është subjekt, është koalicion zgjedhor i regjistruar në zgjedhje. Subjekt. Është kështu po, ata janë demokratë. Jo, e jo, një sekond. Një sekond. Ajo nuk është gjetur rrugën për çfarë pjesë zgjedhje. Sepse ka edhe ca parime që na ndajnë. Okej, dhe parimet janë të thjeshta. Të nëse do vazhdojmë të kemi partinë individit, nuk mund të jenë. Nuk i domi pra ata që. Jo, nuk i duam, jo nuk i duam. Qartësohemi. Çështja është parimore. Parimi i sotëm i Partisë Demokratike është që Partia Demokratike është një parti që nuk mund të jetë parti e individit, nuk mund të jetë parti që është në kundërshtim ose po themi nuk mund të jetë parti që pranon në gjirin e saj. Individit i bjen kjo e Bashës, jo, ose si dua këta se shku tek Berisha. Jo, po është individit është kjo. Po pse se thot Basha që nuk i dua, po e ka thënë Basha që nuk i dua këta se shku tek Berisha. Është ky pra të jetë kryetari, ky është. Po mirë, mo ai do jetë kryetari. Po kjo nuk është çështje që e vendosur Lulzim Basha kur zgjidhet kryetar. Parimet nuk i vendos më Lulzim Basha se është kryetari. Parimet i vendosin. Çfarë riziku përbëjnë këta njerëz nëse bëhet një hap pas, ata vinë, besojnë që dakor. Jan të lirë mo të vinë dhe sot, kush i pengon? Askush nuk i pengon. Çështja është në parim dhe parimi është ata duhet pranojnë që Partia Demokratike nuk mund të ketë në gjirin e saj persona të shpallur non grata, fare, asnjë. Sepse ndarja. Kush non grata? Këtë e kemi dëgjuar. Po, kjo është. Po nëse këta njerëz nuk pranojnë, do të thënë, atëherë, duhet të kuptoni, rrugët ndërmjet Partisë Demokratike Sali Berishës janë ndarë një herë dhe për gjithmonë. Nuk mund të ketë më një qasje, një bashkëpunim, një bashkjetesë ndërmjet Sali Berishës dhe Partisë Demokratike. Kjo është ndarë. Dhe kush nuk bie dakord me këtë parim, nuk mund të jetë antar i Partisë Demokratike, se ndihesh çështje parimore. Nuk është çështje individi, është çështje parimi. Parimi mbi cilin është ndërtuar filozofia politike e Partisë Demokratike mbas 9 shtatorit është ndarja përfundimtare me një person të shpallur. Sot që ne flasim, zoti këtu ka një pjesë të deputetëve që nuk janë as me njërën palë, as me tjerë janë përtej. Tani, a ekziston mundësia që, si pasojë një analize, të rezultojë që një pjesë nga këta, ose qoftë edhe një nga këta deputet, të ketë shumë vota dhe të jetë nga ato deputet të cilët ka punuar, ka mbështetjen elektorat, a mund të jetë një nga këta deputet që s'ka qenë as me njërën palë, as me tjetërën, në listat e Partisë Demokratike në të ardhmen? Kjo është shumë e largët si pyetje. Po nuk mund të analizojmë, sot. Sepse kur flisni për vota deputetësh e parapunë duhet të marrni në konsiderat një gjë, që deputeti kandidon në siglën e partisë. Dhe nuk arrim të kuptojmë se sa nga ato vota janë realisht deputetit individual dhe sa të partisë. Ju keni patur bazare bashkuar pak në zgjedhjet në disa. Po. Kështu që është e kaluar. Jo, nuk është e kaluar, po nëse, më thonë unë gjykoj që në momentin aktual të diskutosh në lidhje me nëse një apo dy apo tre. Apo do të keni oferta më të mira. Kjo varet, është për tu parë. Në çështja është gjithmonë, nëse nuk është çështja ke emrat individual, prandaj të them, duhet të shkëputim nga koncepti i emrit. Emrat kanë peshë dhe bëhet një vlerësim i tyre në raport, por nuk mund të marrësh një emër që nuk është dakord në parim me ty. Partia, një parti është parim, është bashkëtesë rreth një parimi. Nëse ne nuk bijem dakord për parimin, ti nuk mund të përfaqësosh një parti nëse nuk je dakord me parimin e saj. Nëse ne themi që në lidhje me pronën, ne do kemi të qëndrim, si mundet të kesh një deputet që është kundër këtij qëndrimi? Kështu që çështja është parimore, partia është grumbullim vullnetar njerëzish rreth një programi, rreth ca parimesh. Nuk mundesh ti të kesh një parti ku të gjithë njerëzit do të kanë parime të kundërta me atë që është parimi i bazës partisë. Nuk mundesh ti të marrësh dhe të thithësh individ thjesht sepse kanë emra apo marrin vota. Ka qenë roli i Gazmend Bardhi, por lexojnë media akuza që mund të ketë bashkëpunuar me Sali Berishën. Kjo është pyetje që duhet t'ia bëni zotit Bardhi. Ju keni prova për këtë?
Dhe kjo e ndarë përfundimisht nga ju, zërëndarë? Tashi, mund them një gjë. Dokumenti që pretendohet që është firmosur sot, i vendimi famshëm me 7 pika që pretendohet që është marrë sot, ka filluar të qarkulloj, të pak të ne kemi dini që ka filluar të qarkulloj që nga data 13 korrik. Që do të është një dokument i parë pregatitur dhe për para se grupi i deputetëve të ndërmerë të nismën e ti për të certifikuar dhe për të kontaktuar të gjithë antarët e kshetet kombëtare. Një, që do të thotë që kjo lëvizje është e paramenduar në kohë për qëllimin që kishte. E dyta, është që në këtë këshillin kombëtar në cilin pretendohet që është thirrur në mënyrë digjitale, duhet të kenë marrë pjesë të paktën një pjesë e konsiderueshme e antarëve të këshillit kombëtar të foltores. Që do të thotë, zoti Bardhi ka arritur në një mbledhje vetme atë që dy grupimet që ju i quani nuk arritën ta bënin në më shumë se një vit e gjysmë. Ka arritur t'i bashkojë. Dhe sot foltore nuk ka më sekretar përgjithshëm zotin Flamur Noga, por ka sekretar përgjithshëm zotin Gazmend Bardhi. Tashi përfundimet mund të nxjerrni vetë në lidhje me nëse ka apo s'ka bashkëpunim. Dakor? Unë ju pyeta ju. Faleminderit që të qeshit me mua sot. Studio punë të mbar. Dhe besoj do të jemi në shtator sërish së bashku për të parë. Do të me si me përvitet më të madh do jemi në punë edhe pas 29 korrikut. Pastaj në shtator do të jemi në kulmin e aktivitetit. Po vini se spak, se thonë që atje do të ketë punë. Ata po sa ja ka punë. Ata edhe po sa ja ka punë. Vetëm ju do merrni pushime. Po, jo, pjesërisht. Un po një herë pjesërisht për të rikthyer në shtator, se nuk është pak dëgjosh. Dhe të kesh panele me ka i shumë zhvillime, të duhesh edhe ne të kishim të tjera mekanizma për t'i përballuar gjithë këto flukse dhe gjithë këto informacione që ka rezervuar politika, pavarësisht për këtë paguemi. Faleminderit edhe një herë. Mersi.